Simas informacioneve që unë i kam, i posedoj, mani mend që të fjalët bacit Nore. Kurtoviqin se keni mo kryeministër, edhe ai e din vetë, po përpiqet mi tallavit Kosovën, me atë Dejonën. Edhe këta kanë qef, edhe luftë civile me dhezë në Kosovë. Sepse e din që shkelmat e fundit i ka. Mos u bazoni ju në këto në Facebook i çka shkrujnë ta, se këta janë një grup i vogël që paguhen me rroga për me hi me shkru, të mërmene janë shumë, këta, po këta janë shumë pak, që mirren me Facebook, me TikTok. Ky i pagun për propaganda, po realiteti është ky. Kryeministër mo Kurtoviqin se keni. Kur të vje koha keni me thonë, faleminderit bacinor, ja paske qillu, natën e mirë.